Trafik i rënduar dhe radhë të gjatë automjetesh në pritje. Këto janë pamje që të ofrojnë rrugët në qytetin bregdetar, qofshin ato kryesore apo dytësore. Rikonstruksioni i segmenteve rrugore është ndruar në një problem pas zgjidhje për drejtuesit automjeteve. Këto pamje janë të njëjta në çdo rrugë të qytetit bregdetar, nga mëngjesi deri në mbrëmje. Duke nisur nga autostrada Durrës-Tiranë, duke vejuar me segmentet rrugore Shkozet-Plepa, Uraj dhe Elanit-Plepa, dhe në rrugën dytësore në drejtim të Golemit, situata është e njëjtë. Ndërkohë, brenda në qytet problematika thellohet edhe si pasojë punimeve paralele në disa nga nyjet lindëse. Punimet për rehabilitimin e segmenteve rrugore kanë shoqëruar të gjithë sezonin veror, duke krijuar kaos dhe trafik dhe po vijojnë. Shumë prej tyre janë ngushtuar, duke bërë që drejtuesit automjeteve të humbasin minuta të tëra në pritje. Jo rrallëherë ata zgjedhin rrugë dytësore, duke krijuar edhe në këto raste radhë të gjata dhe bllokim të qarkullimit. Për këtë situatë të përsëritur, nuk është gjetur ende një zgjidhje as nga policia e qarkullimit rrugor. Edhe në mbrëmje situata është e njëjtë. Automjetet e bllokuar në trafik në çdo segment, si dhe në hyrjen e qytetit bregdetar, tregojnë kaosin në qarkullim në Durrës, edhe kur masat shtrënguese janë në zbatim.